Një javë pasi Parlamenti miratoi për bërjen Komisioni Posaçëm për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin, zhvilloi këtë të premte mbledhjen e konstituimit. Ashtu siç ishte paralajmëruar, opozita e bojkotoi, ndërkohë kryetari i komisionit Fatmir Xhafaj i bëri thirrje që të mos përsërisnin gabimet e 2014-s me reformën në drejtësi. Kam bindjen se do të jetë një proces gjithëpërfshirës në rrafshin politik, institucional dhe social. Opozita edhe atëhere, në 2014-ën, megjithse e kishte votuar ngritjen e atij komisioni, nuk mori pjesë në mbledhjen e parë për konstituimin e Komisionit Posaçëm për Reformën në Drejtësi dhe në disa mbledhje në vazhdim. Reflektuan me vones dhe u përfshin më pas në komision. Koha tregoi që kolegët tanë të opozitës gabuan atëhere, dhe kjo i kushtoi shumë politikisht dhe elektoralisht. Shpresoj shumë që kjo histori të mos përsëritet. Mungesa e opozitës nuk pengoi zhvillimin e mbledhjes së parë, teksa Xhafaj tha se punimet do të jenë gjithëpërfshirëse për të arritur në një produkt. Ai tha se do të krijohen 3 grupe pune me ekspertë dhe grupe teknike në mbështetje të tyre. Antarët e tij dhe grupi ekspertëve, posaçërisht, ashtu siç është parashtruar në vendimin 50 të kuvendit, do të organizohen në 3 nën grupe që do të angazhohen për 3 fushat kryesore vëmendarisë të këtij komisioni. Ekspertët do të angazhohen në nën grupe në funksion të temave përkatëse që lidhen me fushat e tyre të vëmendarisë në procesin e kryerjes së analizës dhe artimin e planit kombëtar veprimi, si dhe propozimin e masave përkatëse legislative dhe institucionale. E pranishme në mbledhjen e parë të këtij komisioni për të dëshmuar mbështetjen institucionale ishte kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla dhe ministra për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali. Kjo e fundit lidhi nevojën e këtij komisioni me procesin e integrimit. Metodologjia e re antarësimit kërkon vazhdimsinë e reformave dhe politikave të koordinuara dhe të njëkohshme në të gjitha sektorët, për plotësimin e kritereve të antarësimit në Bashkimin Evropian dhe detyrimeve që lindin nga Mosaja. Një nga sfidat kryesore lidhet me domosdoshmërinë për vazhdimin e mëtejshëm dhe thellimin në zbatimin e reformave themelore, duke përfshirë reformën në drejtësi, funksionimin e institucioneve demokratike dhe reformën në administratën publike. Duke qenë se afati i komisionit të posaçëm është vetëm 10 muaj, Xhafa paralajmëroi se intensiteti i mbledhjeve do të jetë i lartë, duke lënë paraprakisht një mbledhje javën e ardhshme.